Nuk vuante nga asnjë sëmundje. Adoleshenti shqiptar u gjeti pa jetë në shtrat nga e ëma. Mbetet ende misterioz dhe vdekja e adoleshentit shqiptar Mateo Markuj, jo vetëm familja, por i tërë komuniteti i zonës ku ata banonin, në provincën e Teramanos, në Itali, janë tronditur nga ngjarja. 16 vjeçari Mateo, i lindur në Itali nga prindër emigrant shqiptar, ka gjetur vdekje në gjumë, e befasishme nga mjekët ishte se ai nuk ishte shfaqur asnjëherë më herët, probleme shëndetësore dhe as natën e fundit kur atë flinte. Sipas mediave lokale, ai është gjetur i pajet nga nëna e tij, e cila kishte shkuar ta zgjonte kur pas se po bëhej vonë në shkollë. Mateo zgjohu, duhet të shkosh në shkollë, kanë qenë fjalët e nënës përpara se të kuptonte se i biri kishte ndëruar jetë. Sipas të dhënave nga autoritetet e Teramanos, shkaku i vdekjes mendohet të ketë qenë një infarkt, por pritet të bëhet edhe autopsia. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.